nëse vdes burri dhe gruaja e martohet, mas vdekjes ti, nëse janë në xhenet, do të jetë me burrin me të cilin ka qenë kuror. Me burrin me të cilin ka qenë kuror, pra me dytin i bie. Apo? Se Zoti thotë në Kur'an, ata që besuan dhe fëmijët e tyre, pra dhe familjet e tyre, pra burrat do të jenë me gratë e tyre.